Kompanitë e basteve kanë reaguar në përmjet një letre drejtuar kryetarit të kuvendit në lidhje me projektligjin e propozuar nga Këshilli i Ministrave për ndalimin e basteve sportive pas 31 dhjetorit të vitit 2018. Ata shprehen se nuk janë thirrur asnjëherë nga Këshilli i Ministrave ose Ministria përgjegjëse, edhe pse ligji parashikon konsultim me grupet e interesit. Sipas përfaqësuesve të kompanive të basteve, kjo gjë është bërë me qëllime dashakeqe dhe jo prej neglizhencës. Kompanitë pretendojnë se nga 8 kategori lojrash fati që licencohen aktualisht në Republikën e Shqipërisë, vetëm 3 prej tyre do të pushojnë se ekzistuari pas 31 dhjetorit të vitit 2018: bastet sportive, bastet për garë në pistë dhe kazinot elektronike. Në letër, shoqëritë e basteve kërkojnë që të thirrën një seancë dëgjimore në komisionet parlamentare, në të cilin do të kalojë projekt ligji me qëllim që të parashtrojnë kërkesat e tyre.